Mirë dita të dashur nxënës, jemi sërish së bashku në një orëmsimi në klasën e 11 në lëndën e fizikës. Do të vazhdojmë me përsëritje nga klasa 10. Tema e sotshme është puna mekanike, ligji i ruajtjes së energjisë mekanike. Ne shpesh themi që sot kam shumë punë për të kryer, më duhet të mësoj, kam testim, më duhet të shkruaj një ese. Mirë po, cili është kuptimi fizik i punës? A janë të gjitha këto punë në kuptimin fizik? Për ta kuptuar këtë, le t'i kthehemi edhe njërë konceptit të, disa koncepteve që i kemi zhvilluar, orën e kaluar konceptit të energjisë. Energjia është aftësia për të kryer punë. Le të kujtojmë së bashku se çfarë është energjia potenciale gravitacionale, është energjia e bashkëveprimit të trupit me tokën, pra energjia që zotëron një trup për shkak të vendodhjes së tij. Energjia kinetike e trupit, e cila është energjia e lëvizjes, pra e zotron një trup në lëvizje. Energjia mekanike që është shuma e energjisë potenciale me energjin kinetike. Atër, shto të thot në fizik të kryesh pun, cili është kuptimi i punës në fizik. Themi se kryet pun dhe një trup nëse mbi këtë trup vepron një forcë dhe në nënveprimin e kësaj force këtë trup zhvendoset. Si që kemi të reguar në figurë, ku një djalë po tërhesh një arkë në përmjet një litari duke ushtuar forcë mbi të dhe duke zhvendosur arkën me 5 meter. Duhet kemi parasysh që gjatë kryerjes së punës transferohet gjithmonë energji ka një trup në një trup tjetër. Atër nisur nga përkufizimi që bëmë për punën mekanike, le të shohim të arsyetojmë së bashku në cilët nga rastet e mposhme kryhet punë mekanike. Rasti i parë, shtyp një karrocë duke e zhvendosur atë. Rasti i dytë, peshngritësi mban pesha të ngritura lart. Rasti i tretë, forca e rëndesës e detyron hënën të sillet përreth tokës. Dhe rasti i katërt, shkruaj një ese apo lexoj një ese. Ti marrim me radhë se cilën nga këto raste. Jam e bindur që përgjigjen e këtyre, e pyetjes që ne drejtuam, ju do ta gjeni pikërisht te kuptimi i punës në fizikë. Arsyetojmë për rastin e parë. Nëse ne shtym një karrocë duke zhvendosur atë, atëherë karrocës do t'i transmetohet energji kinetike. Dhe sa herë që ne transmetojmë energji nga një trup në një trup tjetër, transferojmë energji, kemi të bëjmë një rastin e kryerjes së një pune mekanike. Pra themi që ushtrojmë një forcë dhe karroca zhvendoset. Në rastin e parë kryhet punë mbi karrocën. Rasti i dytë, peshngritësi mban pesha të ngritura lart, ato mund të jenë të rënda dhe kuptohet që logjikisht në fund të proceset ai mund thotë që u lodha, ndjen një lodhje të madhe, por të kemi kujdes, a është ai duke kryer punë në kuptimin fizik? Ai është duke i mbajtur pesha të ngritura lart, do të thotë që ato nuk janë duke u zhvendosur edhe pse ai është duke ushtruar forcë mbi këto pesha. Pra, këto pesha janë duke qëndruar në të njëjtin pozicion, dhe nuk kanë ndryshuar as shpejtësinë e tyre. Kjo do të thotë që mbi peshat nuk është transferuar energji. Pra, në këtë rast nuk kemi të bëjmë me kryerje të punës nga peshngritësi. Rasti i tretë, forca e rëndesës e detyron hënën të sillet përreth tokës. Atëherë, me që hëna është në lëvizje, krijohet ideja sikur këtu kemi rastin e kryerjes së punës nga forca e rëndesës. Mirë po, në qovë se ne do të përlogarisim energji kinetike të hënës në të gjitha pikat e trajektores e saj për rëthokës, duke qënë se e ka shpejtësin konstante, energjia kinetike e lëvizjes e saj nuk ndryshon. Po kështu, as energjia e bashkëveprimit të saj me tokën, kjo do thotë që tek hëna nuk ndryshon energjia, nuk transferohet energji, nuk kemi të bëjmë me kryerje të punës. Rasti 4, shkruaj një ese apo lexoj një ese. Në rastin e shkrimit të një eseje, ne na duhet që të lëvizim majën e stilolapsit, pra të zhvendosim majën e stilolapsit duke ushtruar forcë mbi të. Çka do të thotë? Që ajo fiton shpejtësi, ne transferojmë energjinë të, pra kemi të bëjmë me kryerje të punës. Ndërkohë që kur ne lexojmë esen, në të është përqendruar vëmendja jonë. Do me thonë jemi duke kryer një proces tjetër, nuk është një proces mekanik apo një proces fizik, po është një proces mendor. Dhe në këtë rast, ne nuk kemi të bëjmë me punë mekanike në kuptimin e punës në fizik. Le të bëjmë tani krahasimet të këtyre rasteve që ne përmendëm. Pra, kur shtyjmë karrocën, transferojmë energji, jemi duke kryer punë. Në rastin kur karroca është duke lëvizur, pra ajo
ka marrë energji kinetike si pasoj e punës që ne kemi kryer. Nga ana tjetër nuk kryet punë se ne shtyjmë karocën, por ajo nuk zhvendoset. Shofim që kur ne ngrem peshat të rënda, ndërsa pesha zhvendoset sipër, kryet punë sepse i transmetohet ose transferohet e ka jo energji potenciale. Pra jo fiton energji potenciale. Nga ana tjetër, kur i mbajmë peshat e ngritura lart, ato nuk janë duke u zhvendosur, energjia e tyre potenciale dhe kinetike nuk është duke ndryshuar, pra energjia mekanike e tyre nuk ndryshon. Kur një gur bie, forca e rëndesës kryen punë. Energia kinetike e gurit rritet. Nga ana tjetër, kur hëna vërtitet për rreth tokës, pra sillet hëna për rreth tokës, në këtë rast tham nuk kemi kryerje të punës. Energia kinetike e hënës nuk ndryshon. E shpjeguam gjithashtu edhe procesin e leximit të një eseje apo të shkrimit të një eseje. Pra besoj tani e keni të qartë se çdo të thotë të kryesh punë në kuptimin mekanik, në kuptimin fizik të punës. Atëherë si ta përllogarisim punën, punën mekanike. Punë kryhet kur pika e zbatimit të një force zhvendoset. Pa patur zhvendosje, thamë nuk kemi punë mekanike të kryer mbi një trup. Atëherë, në qoftë se zhvendosja kryhet sipas drejtimit të veprimit të forcës, në këtë rast vlera e punës që bën forca mbi trupin që po zhvendoset sipas drejtimit të saj është e barabartë me prodhimin e forcës me zhvendosjen e kryer nga trupi. Simboli punës është simboli A, do të thot puna, është e barabartë me forcë e zhvendosje, forca shënohet me F dhe zhvendosja shënohet me S. Njësia matës e punës është gjauli, përderisa puna, nëpërmjet procesit të punës, ne transferojmë energji, do të thot që ato shprehen me të njëjtën njësi matëse. Puna është madhësi skalare gjithashtu. Një gjaul, pun, do të thot që është kryer nga një forcë e barabartë me një newton, gjatë veprimit të saj mbi trup, trupi është zhvendosur me një meter. Le të shohim rastin e një personi që shtyn një makinë. Në shembullin e treguar në figurë, shohim që ky person ushtron mbi makinën një forcë të barabartë me 300 newton. Duke e zhvendosur atë sipas drejtimit të forcës me 5 metër, sa është puna që ka kryer ai mbi makinën. Atëherë sipas formulës për përllogaritjen e punës, meqense zhvendosja është kryer sipas drejtimit të veprimit të forcës, ne thjesht do të zbatojmë formulën, puna është e barabartë me forcë herë zhvendosje dhe nga prodhimi i tyre gjejmë që puna është e barabartë me 1500 joule. Por çfarë ndodh me proceset në natyrë, me proceset mekanike në natyrë, në ato procese ku ndërfutet energjia potenciale dhe kinetike e trupit, pra kur trupi e ndryshon vendodhjen dhe njëkohësisht ndryshon edhe shpejtësinë e tij. Në qoftë se një trup ose një trup është duke bashkëvepruar me një trup tjetër dhe sistemi i këtyre dy trupave është një sistem i izoluar, çka do thotë që ata nuk komunikojnë me trupat të tjerë duke shkëmbyer energji me trupat të tjerë, as edhe mas me trupat të tjerë. Në këto sisteme të izoluar, kur forcat e rezistencës mungojnë, janë të barabartë me zero, energjia mekanike shndërrohet nga energji potenciale dhe kinetike dhe anasjelltas, por vlera e saj mbetet e pandryshuar. Pra, energjia mekanike ruhet, me kushtin që sistemi i trupave të jetë izoluar. Cilët janë këto sisteme? Po, një trup që bashkëvepron me tokën, sistemi trup-tokë. Në rastin e energjisë potenciale të elasticitetit, kemi të bëjmë me sustën dhe një trup, për shembull bashkëveprimi midis tyre. Le të shohim një shembull tani se si zbatohet ligji i ruajtjes së energjisë mekanike. Për këtë shembull kemi një sferë prej bronzi me mas 5 kg. Sfera është vendosur fillimisht në lartësinë h të barabartë me 0.15 metër. Dhe do të spres për gjatë një trajektore si në figurë, nga pika A drejt pikës B. Në pikën B ne kemi zgjedhur nivelin e matjes së lartësisë, do të thënë zeron e matjes së lartësisë. Do të thotë lartësia në pikën B është e barabartë me 0. Pasi kemi lexuar problemin, pasi kemi
vrojtuar me vëmendje figurën, kemi përcaktuar gjendjet në të cilat do të kaloj sfera, na duhet që të shënojmë parametrat për secilën gjendje. Atëherë fillimisht shënojmë masën e trupit e këtë dhënat 5 kg, lartësia në gjendjen A 0.15 m, kërkohet që të gjendet cila është shpejtësia që zotron ajo në pozicionin B. Thamë që lartësia në gjendjen B është e barabart me 0. E shpjeguam që ne kemi zgjedhur nivelin e matjes e lartësis në gjendjen B. Sfera zbret për gjatë këti rafshi, që është në këtë rast edhe pak i përkullur, në veprimin tërheqës të tokës, do me thënë në veprimin e forcës sërëndesës së saj. Kur ne lexojmë problemin, kërkesën e problemit, shohim që nuk kemi veprimin e forcave të fërkimit. Atëherë themi që ne jemi në kushtet e mungesës së forcës së fërkimit. Prandaj, sistemi i sferës dhe i tokës është një sistem i izoluar trupash. Nëse ne përllogarisim energjinë mekanike të sferës që ajo zotëron për shkak të lartësisë që ka në gjendjen A, duke patur parasysh që ajo është fillimisht në prehje, fjala lëshohet do të thotë që shpejtësia e saj në gjendjen A është e barabartë me 0. Atëherë në pikën më të lartë, ajo zotron vetëm energji potenciale dhe energji kinetike e ka të barabart me 0. Atëherë energjia mekanike në gjendjen A është shuma energjis potenciale në A dhe energjis kinetike, është thjesht e barabart me produktin e masës, me nxitimin në rënjes lirë, shumëzuar për lartësin që ajo zotron në gjendjen A. Dhe kjo energji dele barabart me 7.36 joule. Nxitimin në rënjes lirë e kemi marrë të barabart me 9.81 newton për kilogram, që është si njësi alternative e nxitimit ose metër për sekundë në 4 orë. Me qëfëse nga të dhënat, kuptojmë se jemi thamë në kushtet e mungesës forcës së fërkimit, do thëmë jemi në kushtet e një sistemi të izoluar trupash, pra sistemi në shqyrtimër sistemi trup-tok. Atëherë mund të zbatoj ligjin e ruajtjes së energjisë mekanike për gjendjen A dhe për gjendjen B. Atëherë, në ky ligj më thotë që energjia mekanike është e barabartë me energjinë në gjendjen A, është e barabartë me energjinë mekanike në gjendjen B, meqense sistemi është izoluar dhe mungojnë forcat rezistente. Prandaj u mund ta shpreh këtë ligj në trajtë të detajuar: energjia potenciale në gjendjen A plus energjinë kinetike në gjendjen A është e barabartë me energjinë potenciale në B plus energjinë kinetike në gjendjen B. Duke patur parasysh që në gjendjen A ne nuk kishim energji kinetike, sfera lëshohet, pra nuk ka shpejtësi në gjendjen A dhe meqense energjia potenciale në gjendjen B është e barabartë me 0, aty është niveli matjes së lartësisë. Energjia potenciale në A është e barabartë me energjinë kinetike në B. Atëherë, duke ditur që energjia kinetike shprehet me prodhimin e katrorit të shpejtësisë me masën pjesëtuar për 2, nga zëvendësimet na del që shpejtësia në gjendjen B është e barabartë me 1.7 m për sekundë. Pra, në këtë mënyrë sistemi ishte izoluar dhe ne përllogaritëm vlerën e shpejtësisë në gjendjen B duke zbatuar ligjin e ruajtjes së energjisë mekanike. Atëherë le të shikojmë edhe një herë se çfarë mësuam sot, çfarë kujtuam sot ne nga klasa e 10. Së pari, ne thamë kryet punë mbi një trup nëse mbi të vepron një forcë dhe nën veprimin e kësaj force trupi zhvendoset. Nga ana tjetër themi që puna që kryhet kur pika e zbatimit të një force zhvendoset si pas drejtimit të veprimit të kësaj force, është barabart me produktin e forcës me zhvendosjen. Nga ana tjetër, ne kujtuam që puna është një masë skalare dhe puna shprehet në joule. Puna e kryer është gjithashtu e barabart me energji të transferuar, pra sa herë që kemi kryerje të punës, do thotë të transferohet energji nga një trup në një trup tjetër, dhe zbatuam, sot kujtuam që të zbatojmë ligjin e ruajtjes dhe shndërrimit të energjisë mekanike në çdo sistem të izoluar trupash, në mungesë të forcave rezistente, energjia mekanike shndërrohet nga një formë në një formë tjetër, nga kinetike në potenciale, por vlera e saj nuk ndryshon, mbetet konstante. Faleminderit, dëgjohemi bashkë radhës tjetër.